Numrëm amit të dashur, të akoni në këmbrëm një të ditës së martë, 25 prill 2023. Beteja elektorale e nisur për zgjedhjet e pushtetit lokal, tashmë ka marrë për masat e një beteje më të madhe. Ka hyrë një fazë. Flitet sikur me të vërtet duhen konsideruar si një betejë në thonjza, themi jetë apo vdekje. Në qoftë se pushteti tanishëm, partia në pushtet humbet zgjedhjet lokale, automatikisht do kalojmë në zgjedhjet përgjithshme, e cila e shkon për shtat opozitës. O nuk e kuptoj këtë popull, nuk e kuptoj edhe ju që na ndiq nga ekrani. Çfarë kërkoni më shumë nga ky udhëheqës? Po çfarë keni më? Çfarë doni ju më shumë nga Edi Rama? Do të zëre mira, o... Punëtor deri në thua, sa i konsideron veten e ditë ata që e shoqërojnë gomer pune. Po çfarë doni ju më? Doni i gomar të bëj, kështu edhe vetëm... Vetëm laf. Ha? Parinit. Nuk doni i gomar me kuris të butet. Dhe sidomos e kam për ju qytetarët e Elbasanit. Ju bëj thirrje drejt për zeti këte nga Fejkofi. Bashkë me drejtorin tim, Jeffrey. Ktheni syt nga formula 1, e cila deri në vitin 2030, do e dëgjoni, do e shikoni aty në Elbasan, kur të ulërasin makinat... Se kuptoj që a doni. Është gare bukur shumë. Haram e pak që këtë u dhejkës, nuk di që atë u them. Nuk di që atë u them. Dhe pas ta mos të flasë. Sytë në balë, dhe fanë. Dëgjoj, dëgjoj, jam i emocion. Më ndi, nuk të pjesë ty. Ty së të marrë dorë, aty që a them unë. Bej ato i tonë. Një sistemi i edukimi drogor, moshat, kompanija që ka fituar në kursin në shtetë Frankfurt, unë ka bërë gjithë sistemi në sigurisë të dorë të Austrisë. Damjani nuk i beson këto, po. Kur di Formula 1 në këtu, atër e që do thua. Apo do e bështë i ata gjithë, që e ma qarë stati që kanë duhe stadiumin në Tiranë. Nëse ne do arrim, unë besoj që ne do arrim për ta 2030-s, që ta sjellim Formula 1 në Shqipëri, atëherë ne do të çojmë në një nivel tjetër komplet gjithë vendin. Kjo është Lev Arkimedi në kuptimin e rritjes si një komplet platforme tjetër ekonomike, sociale. Kjo vërtetojnë atë aksionën, if we build it, they will come. Një ndërtojmë dhe absolutisht atë do vinë. Wow, ure, Jeffrey, a i tha që kanë marrë një agjensi, një studio austriake, e cilë ka bërë ato të sigurisë rrugore, ende për sigurinë rrugore këtu tek ne. Ke parë që s'ka më aksidente? S'ka i që dishme, por që ata? Por... Po ta një kë Formula 1 që do betë aty në Elbasan. Me shpesia i shoferi del nga rruga. Ari piloti. Ari në kërshë, këllojnë, po data s'kam parë unë, pëse ata s'doan të shirë. Të me dhe nga që shpejt do e cjerë me fjallë sa që, ose ai fluturon makina. Po fluturon në horin, në qafë, ploqë, edhe arin. Flo në kërshë, edhe kjo nuk ishte asë një gjë, mërë Gjefri. Se unë e kam të gjuar për Shpiragun. Shpiragu, që po... Që shkruj duha t'i e në verë? Po që është... Jo... E du shtarak, jo. Po lere mojë... E që me zjoqen... Që kishe një faqe një... Mërë dakord, dhe... Po qarëfshin të du thuash... Qarëfshin... Si së më ke thënë, akurë, pse i mbanë këto vetëm për vetën tënde? Shokë qërë është me Edi Ramën lartë e poshtë, haja pi në i kusi, dhe nuk më i thua shokën të tënde. Nuk jam i autorizuar, goni. Si autorizuar, dhe i mbanë këto vjenë, bërë mua pesh me mua në këtu gjëra si kur jemi shokë. Edhe që pari kur të flisja unë, o, Gjefri, ti nuk e këthe e kokën mrapa. Pse, Gjefri? Si ta këthe mrapa? Asë njerë mrapa, goni, arroje Gjefa i Zenelin. Vetëm për para. Po, si të të flasë unë të atere? Më kalo mua, del për para, fol, këthej për një jo. A, po bën këtë sloganin e... E, mirë, që se pak të du, gjithas... Po të flasë shumë ati nesër, o agron, unë së këthej kokën, e? Gjithë, dalë unë për para... Po që se pëjtë me sistem pas kjurash? Shua? Shumë makinat, e? Ta shikojmë kur shje, pasaj të këthej, jo, po, asa shumë nuk e, ja, e. E tani të kësh piragu, që do betë pilaf? Që pilaf, më shtu? Që do shpiket ati, së marrë vesh? Që atua mundi? Mundi në kam për të ngrënë. Po jam në dieto, pra ndaj po flasë. Ha, mo, qa është kuj Shpiragu? Pa, kemi 10 vjetë jetë dion Shpiragu. Ha? Nëse do të kemi dhe bekimin e Zotit, se kjo më është bërë si fiksim i përditëshëm dhe çdo ditë, mendoj për të gjë, që të marim dhe lajmin e madhë që ai zbulimi në Shpirag është okej, okay. Nëse do të marim dhe këtë, atëre do të flasim pastaj për gjëra tjera.
nuk është puna se vetëm Shpiragu, por është gjithë zona e Dumres. Patjetër që në harkun e këtyre viteve drejt 2030 do të kemi lajme të mira nga ai sektor. Dhënë Zoti që gjithë llaktarët e 500 vjetëve me ato do të dhënë Zoti që ta kemi paguar ne atë, kush e di se çka kemi bërë kur kemi qenë në atë kohën kur majmuni u bë njeri, nuk e di, që duhet me vujt, po i më duket se jemi në kohën kur Gjergjusa ka drejt, më duket. Se pe pash Kafkën e Gjergjusës që doli ande nga fundi detit. Jerim të ramrapa, tha dhe... Ka qështë të për eto? Shpiralë dhe ju, keni dorë dhe ju. Po qa të... Nga me Malia, tunelet që keni bërë ju poshtë, po. Kanë arritur dhe në Shpiragër. Qa thua? Po, dhe kjo që ka që miras diskutohet. Pse që aty do dali naftë në Shpiragër, dhe dumre? Naftë, gaz, mineralet të ralla që që bënë këtof. E kur nikel, krom, të gjitha do dali në i vëndo. Po rinjër, mos dhe. E, po përse, më që më të burë, më luatë. Ke par Shpiragër në qesh? E, kam po. O, po, filon, një naftë, një gaz, një krom. Po ku nike? Po janë tjerë. Po, janë të... I ke gati, më goti, i ke gati. Wow, po i kam fshehur i lirët ati ata, për ne. I kanë në kasile. Po dohet fitimi madhë, Gjefri? $500,000 do jenë të ardhurat për frym. Për frym apo për vrym? Se... Frym. Po, Gjefri, po nga që ditë e mbërë. Ore, ti, banë me në pshat, kur sa ndatë për frym nga 10 kile fasule, që ndash, një si mas frymë. Për frym, si mas frymëve. Ti ke qenë... E, thojmë, më pshatar jam dhe onë. E... Po, a me frym do jetë $500,000, e? Qarë thua, po, po jam e erdi duro, më 2058 atë kam thënë. Qatë? Po, shtyja, më doni. Se 2058 më lahtar fare? Po. O ti me këdo flasë është ti... 2058-ën? Me Zotin. Me Zotin. Po Zotin po ti sjellë dhe këto. Dakor, po se s'ke veshti dhe gjosht. Me këdo flasë është po ti pra. E po do jemi mirë shumë, ha? Hajde, ikni o të rinjë të reja, ikni! Ikni, me një vrapi në për Europë, shkoni një manje, o edhe në Amerikë shkoni. Se kush do t'i hajt gjithë të mira, të vim t'i hanë ata të Bangladeshit. Ja, puno gomari, kot. Të zeste jo. Puno, pa kusht ta di. Gomar. Sa gomari gjithë do të flasi ka që bukur edhe mos ta dëgjojnë dhe populli trash komplet. Se më vjen shumë ashtu kur themi se gomari është punëtori dhe bësh. Edhe e gjitha, sepse edhe kur të pyota, ma nash kalove. Por vla, më the, kjo është fushata e qende dhe e maceve. Qëne futët gomari në loj tani? I thiri historia, gëvonë. Po ma një thiri historia. I thiri historia. I njak i historia si një. Nuk e përmallon të do të. Ku themi një lindja, kuptojmë gomarin. Dhe kur themi gomarin, kuptojmë një lindja. Bravo. Nuk e përmallon të do të. As qeni, as macja. Se pra, do të. I testuan, nga onë i testuan. Kumbajnë pesh. Ashtu, prandaj se kishtë thënë aji që... Kishtë e fullo atje, me fjallë që nuk është fjallë për ide dhe vizione. Po ide, kemi të tërë. Kujtë gamori doja... Ha më jepe se në avdikje, ha? Nuk kemi pas bajtas, djatas, demokratas, socialistas, i gjose gjitha këto vlejnë për të ullë tavolinë për të bërë debat. Këto nuk vlejnë kur duhet të ngarkosh gamorin. Kuptohen i mirë këtë kjo, nuk kam bajt djatë kur shkon punë. Ju kur shkoni qoni fëmijën të mësu si anglishtes, nuk i thoni a je i majti, komunist, apo je i oniti. Po i thoni a ma mëson anglisht, dhe i qovë se mësu si anglishtes shi majt. Ju e qoni ke mësu si anglishtes, nuk e qoni për mësu anglisht, ke mësu si arabishtes. Apo jo, kur thrisni hidrauli, kur i thoni je i majti, apo merni pastaj në i karocjerë për të regullu qesmen, që është i djathë. Po këtu nuk është fjalla asë për vizion, asë për programe, asë për që nga këto, këtu është fjalla kujt ga mori do t'ja ngarkoni drut, ka që kisha unë. Êshtë e thjeshtë, kur e Gjefri, po ta njëse, i pa arruar qoftë gjigandi i letrave Shqipe, Dritura Golli. Oh. Po ka fullur kej për gomari në re, Gjefri. E që i zuri ruën kallit, ajo e bugë. Po, agron. Po kishë për gomari në asaj kohë. E që ndryshme gomari është që nga kohë e Skanderbeut e këteja, dhe që kur ka lindur gomari? E, s'ka evoluar si mas të edo. Që kur Eva me Adamin bën gomarin? Që gomar më bën? Eva me Adamin. Se dhe gomari nga majmuni rjetë, jo. O, Gonis, si çdo gjë në rruzullin doktor, edhe gomari evolovi. Evolovi? Evolovi, ju shkurtuan veshët, dhe gjonë të është të zgjuar dhe gomari, është bërë marë? Zerin, kordat zanore, i ka me muzikalitet,
Po. E kupton? Kam e muzikën e ka të gjatë akoma apo? Ore, nuk është ngomar si ty në fund të fundit. Është ngomar çeqën. Muhammed Keqe. Po jam për punën, edhe ti punon më, edhe ti të butë ke. Mirë, dha mos më thua ngomar mua. Mirë, mirë. Jam socialist. Po nuk mban shumë. Po jam socialist. Dakor, mirë, mirë. Mua mos më ngomar. Po ngomar je për veten. Ne jam. Ti po ata shokët tu ngomar. Mbaj, mbaj. Po të keqë na Muslim Murrizi. Ala se sa un po e marrin telefonin them, o Muslim si je? Nuk më thot më jo ngomar kush je ti. Po dëgjoj Muslim si ta apo jo? Jo. Nga ngatroj me këtë ngomar. Dëgjoj çikë. Hajde Muslim. Për të vetë për një gjë, Muslim Murrizi nuk i vjen faj. Ramës është, ti tallet mori hojt në orë, është shumë me rëndë, e ke pati ai po kandidon 60 gomarë. Gomarë të mirë, thot, ai. E sa mirë e kam të gomarin këtu? I tha Rakipit. Rakipit është kur e kam jofë si kolegë, e kam pasë parlament, ose kam ditë që ka emrin gomarë, e kam ditë për Rakip. Është gjithë kur shrejt e vetë, po të hrasin dashën, e dhe i dashën gomarë, ditë e djelë, martoj, qonit me si, kur se kundërshton Ramës, se me kundërshton dajës Rakipi. Që i thatit ka vajës? Ka ditë tjetit, e dhe të gomarë, këtu gomarë, atje gomarë. E votojnë shqiptarët, po, i shala ju thot, një shqiptarë e gomarë, si ka një datë vetë. Në këte konotacion... E mo ju, gomerë. Apo, së pranojnë që... Në këte konotacion e kishë muri. Ma le konotacionit, ta një ti folë shqipo... E mo mi në këte kuptim e kishë. Në që nëve u thash, gomerë nuk shiko, këthyn kamerat nga kravë tjetër. O, vari kokën që i mondi, i mondi. Këme mondi, në mondi. Po dhe mondi, se beqenë. Qa? Ore e mirë, o mondi. Edhe, është me të vërtet ko e gomerve. Edhe njësë sonin unë. Ashtë dhe jojë. Qfar gomar i kërkoni për qeverisje? Një gomar kur i zbut? Apo një gomar veshgjat? Veshgjat në ka thonë një dirama sa dush mërë për. Do të kur i zbut, a? Po kur i zbut i që do me thonë një ka? Ta. Që kur i hypën knaqësh? Knaqësh, nuk ti vret dhe. Gomar pa vesh. Pa vesh. Pa vesh. Mrejdo. Gomar i veshgjat? Apo kur i zbut? Ata që kanë veshtë gjatë. Ata që kanë veshtë gjatë, eh? Po pse që kanë ndryshë ata? Qa bëjnë më shumë? Qa bëjnë ata më shumë? Vjedhin. Nuk sjarojnë gjerë për zyra. Të qojnë sanë me i pej. Veshgjati, eh? Për veshgjatë. Po kur i zbuti? A i kur i zbuti nërkot me tru dhe... Malit. Malit. Veshgjatë. Po pse? Ja më mirë ata. Ja bëjnë punë më shumë, eh? Ja bëjnë më shumë veshgjatë. Po kur i zbuti që funksioni ka? Bëjnë asgjë shkotë. Një veshgjat atë e profesor Kiqo këtu, a mërë veshtë. A i ka ofendu gjithë popullin, i ka bosh antar gjithë popullin. S'keni pa gja akoma. A i duhet të këshin buhekur atë, në duhet, anë kuptove. Po s'keni pa gja akoma e ka pas për opozitin e, jo për popullin? Për shfarë, absolutisht për popullin, në vëzove, dhe kam gullë akoma. A shumë. A i vetëm për këte, shumë për shëndash e kap kodi penal. Se njof kodin penal më e të gishtave. Gomari gomarve, dhe më në veshgjati maj math është ki, am kuptove. Ore, gomari është shumë punëtor, po është mo gomara aji, ama aji nuk është punëtor, aji është pre, po nuk është punëtor, në regullë. Aji në gjdo fushat që e kam pa unë, Elbasan, Durës, Tiran, komplet, vetëm me këto palavrat, po fiton votat për lunë. Aji është një kriministër, nuk duhet t'i bëja ato lojra, me atë Lali Pleun që e ka, Erjon Velia nuk ka përbush asë një loj kushti. Është vetëm një mashtrus, unë më tepër kam për Edi Ramën, pavarësisht nga ato replikat që i bën. Bën disa gjëna, edhe është një çik burr, bën disa gjëna se ky mashtrusi edhe ky lëpirësia. Po unë u bëj thirrje popullit Tiranës, qoftë ekonomike kanë apo s'kanë, apo çan institucione shtetërore apo administrata, të reagojnë si populli grek që reagon, që do heqim qytetësin për të mirat e familjeve të atyrve, të reagojnë se më datën 14 maj, populli shqiptar ka njerë në 4 vjetë të drejt të flasi me votën e lirë, edhe të mshef, të denoje të bëja apin. Nuk them se a i duhet përëndia për mëj miri, por të aprovoj, të shikoj ndryshimi, se a i 4 vjetë e mbajti, 8 vjetë e mbajti. Amerika, që mbështet të edhe Erjon Velin, vedrin 8 vjetë. Pse Shqiprinë e mbështet të rinë njeri si Enver Hoxha, 50 vjetë. Arrestojmë. Mund të flasësh ka keq për gomarin. Kjo është përdhosje e hapur e gomarit mondi. Dhe ti mban përgjegjësi për këtë që transmetove. E, të thua ti të arrestojt kjo. Për mundin, në mundin. E, jo mundin, këtë djalin, që folja. Jo, jo, për mundin të mund të arrestojt. Jo, më mundin, mundin. Ha? Mundin të prejmë dhe ikën vetë, vetë dërzojt atë në etra. Po që të rëvëm njerë prangat e buku të aburit dhe se të në naqë, mundin. Që atë mund është suet për të trembur. Mundin!
Po të vinë rrë. Vendose në montaj atë zhurmën. Edhe shtatë dritaret. Te shtatë dritaret atje të regohen mua. Se vidhe të regoj pralla unë ty, t'jap leksione se si të ushqesh e qfar të hasht. Pika mua të temun ty, ha vez reas në mëngjes. Një mirë ja ke thënë. Sepse zogëzat reas ushqen me ushqim natural të pasuruar me vitamina, proteina dhe minerale. Ato për ti t'im lera të ushqyëse maksimalisht dhe më shpejt se impull, tet nga më të mirat. Vez reas, se ka dilin brënda. O mondi! Dhe më mosajt dhe... Pangrën vezër, në nga më nga bërtet, qartë? Një nga ju të dy është gomarë, thëtë. A se ka për ty? Pa nëshë. Pa, publicitet, dakor. Zjemi më ne, bëjmë dhe me letëm e bëjmë, ne jemi tolerant, atë. Tani, e full dhe dakor është sot me... E di Raman. Ndarkë. Ndarkë, që kene të takimin, që planifikoni për nesmen. Por, pëse s'jam banë ati të flasim me doktorin, me Bacën? Ka kohë për të arëgjuar me Bacën. Ka kohë, duke se s'jam banë ka frikë, për Leo Gjefrik. S'jam banë më qarë. S'jam banë, e kaftuar ka qërë në debat publik, hajtë t'i plasim baterit me njëra tjetërën, brirët më sakt, edhe nuk e banë Ramës. Nuk ka të njërë. E, imaginon ti të përplasë është doktorin me Ramë bërë për badë. Po ka një barë shkollë të lezuar, ma. Doktori ka studuar në Francë, mori. Po edhe Edi në Francë. Shkojnë verë në Francë, e? Po edhe Edi në Francë. Në Francë edhe Edi? Edhe. Por kjo Francë a pas ka gjishtu e tek ne u buri dhe. Normal. Edhe në Kortë Shapi. Se ojë në të Sarkozy qërë. Sarkozy? Sarkozy. Me origin shqiptare. E, po të gjithë atë vend studion në një vend, për shumë që të gjithë bëhen kundra me njërë tjetërin pastaj, e? Se në veri sa erdi filloj pastrojt gjithë me radhë. Sovi atje... Po dhe doktori, atere në 1 janar, tha snajperi... Ja, ju ishë bërstër... Do t'ja falon të dhe gjojt gjojt doktori një. Hajde doktor, shtria. Unë nuk e di kur do vijet i Rama, si që themu Ramsi, në këtë studio. Jo, jo, e di si të vijet, vijet, aja aty dhe unë këtu. Nuk do për debatën e. Jo të vijaj. Po e di unë që e këtuar, nuk do, nuk do. Shaman ka frik nga vetja ti, sa i që zdo në debat, a i ka frik nga vetja ti. Urdhra, Shaman të. Shaman, po i bëdë thire të apur, atere në mërë të fejkofit e di Rama. Bëhu burë dhe përbalu me doktorin. Ja më vete i themu... Qoftë edhe në rrugë. I themu në mbremi, edhe shioj, nese kur të... Kujton të që ka frika, ja i themu në edit. Dako, të sprano për media, i se ka atë podcastin. Po. Tape në bulevar të, njeri në trotuar, njeri në tjetër, rruga në mes. E të flasin në largë? Në largë, po kështë të moderoj polisi trafikut. Do kalojnë atë në... Ndalojnë atë burë. Do i moderim, do moderuar. Se fola i fol ky... Minë është do makinë që të kalojnë, të bëjnë nga një pyetje të dyve. E, të bëshë ablarë debati... Datën... Debate... O, jo, Gjefri, jo. Do në që kërritëm, do në... Mirë, minatë, se... E, do të zhjithim, do të zhjithim. Po, doktori pas ka qenë qitë si madhë. Qërtuama? Qitë, qitë, pau! Me lasti... Qitë fola, mor burë. Po, me lasti që o vërë nga shmësuar e... Qatë e... Pra, becë ka e... Më lejnë... Po, në shkollë kur ka bërë zborë, pas ka dalë me... Togerën. Edhe unë, oficer kam dalë. Oficer dhe ti? O qartuama, qartuama, ku e dinim kje pa... Ka qënë, ka qënë, ushtarak, ushtarak, me... Dijonë që dijonë sa bukë vle. Qiko... Fikshën, oficeri cilas mërë në pyetje Zoti Berisha. Ju keni bërë zborë, Zoti Berisha, stërvitje ushtarake gjatë kohës i keni qënë shkollë. Kam përfunuar fakultetin si nën togerë. Kemi një informacion që ju keni qënë një qitës shumë i mirë me Pushk Simonov. Kush jo ka dhanë këtë informacion? Drejtori ju i George Tenet. Zoti Berisha, a keni vënë ju në kohën tuaj si president një logistik ushtarake për stërvitjen e atyre që nesë do të ishin ushtarët e UÇK-s? Gjithni janë konsideruar nga unë luftar të linjës. A ka qenë një bazë ushtarake në Surel të Tiranës, ku janë stërvitur shumë prej tyre? Është një lojë si të në pyrë si shtani, nëse aty ku ishin gazermat janë ndërtuar sarajet e Edi Ramës. Janë stërvitur në qendra të ndryshme. A keni pasur ju në i takim sekret me Slobodan Milošević? Jo, është një krijesë. Kur? Keni pasur rast ndërkohë të takoni edhe në mënyrë të paprogramuar Vladimir Putinin? Jo, nuk kam takuar kur. Nuk kam vizituar ndonjëherë Petersburgun. Pasardhësi im ka lidhjet e tij shpirtërore, familjare me atë komb, por ka dhe ca lidhjet e tjera
masi e shof që brell nga samitin samit, duke kërkuar mos insistohet Serbis të respektoj sankcionet e vendosura nga NATO-ja dhe Bashkimi Evropian ndaj Rusis. Që nga i të mërshëm kjo Edi Rama, që nga agent rusa. Edi Rama, të da ka lidhe shpirtërore. Po, me ti themi ca gjëra, buri dhe qarë. Si ti thua, qarë është pazara, zhëvërio, të që... Po, pëse duhet i dishti të tërë? Dhe sa i thot që është agent rusa, qatë kje që ka? Pse i doli doktori tani që ka lidhe shpirtërore me Rusin? Ne, lidhe shpirtërore me Rusin, kemi që të gjithë. Po, e ti kemi... Po, Stalini. Dike në kësta... Po, aty, rusisht Linka Kalina, që e din të tërë, vasë. Po, ajo, erojnë të Kroshtadit? Ne jemi nga Kroshtadit. Do më thënë, ne nuk do të përqem asgjë ruse, Gjefri, që tha doktori? Se tha, me Rusin. Me Rusin s'kemi pasur lidhje, tha. Ose, unë jo, tha, po para basa. Po t'ishtë ashuaj, pse hoqi vizat me Rusin? U vendosën vizat me Rusin. Rusët pa vizat zvinë në Shqipëri, ma. Që berit? E dira, ma. Se si ditja? Jo. A be t'ho. Qarë t'ho t'i? Jo, jo, me viza, rusët tani këtu me viza. Panda, e shikonja unë politës, sa shikonja në një të kujtër, në një përshëm. Të e diti që doktorit kanë dashur t'i bëjnë atentat disa hera. Po si se dika? Po tëre, një a i atere në shkallë, si kisha i... Jo dhe në të bombë. Atentatja, kam pasë t'i... Po reflekset ja peqe. Po, po, e ka, di, di, pra... E petë në kjo midingu i fundë. Ja nash doktori. Po, kjo djali që i doli dora uqë, kjo djalit. Ju i keni shpëtuar disa atentatave gjatë gjithë karierës tuaj, cilat kanë synuar azësimin tuaj si politikan. A keni pasur informacion që disa për tyre mund të këtë qënë të inskenuar dhe nga agenturat të vëndeve jo mike? Në një rast edhe mund të kemë patur politika kështu është. Unë do t'ju them dhe një sekret. Ju në zyren tuaj jeni rrethuar nga 4 ambasadave të vëndeve në NATO-s dhe sigurisht përdore nga ana jonë për t'ju survejuar. Një njëri shumë afër që ju mbani. Ne kemi rekrutuar me material shtëngus sërish, a i shumë i besuar ju ndani me të shumë informacion, pa to informacionet në vinë direkt në ambasadë. Ky telefon ka pasë nderin e madhë të përgjohet nga presidentit Barack Obama. U publikua lista e 125 kryeministrave që presidenti kishte përgjuar dhe njeri për i tyre ishte dhe Sali Berisha. Do të stajmë e lartë. Kështu që unë përgjimin e konsideroj një normalitet për atë që dorë. Vetë s'kam përgjohet njëri ku. Ky budallëku kolektiv, Gjefri, ti si Amerikan të bëjtë pjotje. Këtonë se shikojnë të njare dhe Shqipëri dhe kur kërën më abetim kanë thënë, ju e një budallëj njerës për ne. Sa si atë këj budallëku që ka kapur shoqërin, ose mësak politikën shqiptare, por në për dërisa jemi dhe ne pjesë tyre budallëk komtarë. Sa si atë? Sa është inkubacion, me që dhe doktor profesor? A shu të duhet? Ha? Gone? Ordra. Gone. Ashtu, ha? E, ade... Ate ku ke shpinë. Ha? Ngri njerë kokën ati ku ke shpinë. Jo, atje ku e... Të antena lërta. Se përgjohem dhe una. Qa thua, Gjefri? Graj. Te dhe këte ke bërë? Graj, të shikoni. Se të lem në ashtu. Pa filluar të të kem friko njeri. Ja? Po, Gjefri, po, Gjefri! Edhe pak. E, po anash do t'a këthej, unë mrapa që këthej, po anash. E, po në këto fushatat që thoi që doktori su mamë në emrat, su mamë në emrat atyre kandidatve? Ha? E ka zjedhur popullu e vonë. Po këto e ka zjedhur vetë kjurë, s'ka votuar popullu e akoma. Shikoj, shikoj që këtë doktorit. I dashur, kryetari ju një arsën i bashkisë për metit, zoti... Koko. Kok dhima. Zoti. Koko mami. Mont Komino. Edmond Komino. Më së shkisht. Sportisti. Ruqin. Uqin. Quqin. Shtetja e kandidatit ton Ilir Bano. I cili... Fal Ilir. E ton Ilir është një pujtë. Sajla kam bërë vrejti ati mundit. Mërë selam, mërë selam. Ti Gjefri se ka trova. Fri bën fjalimi, kujdeso mundit. Mundi bën. Mundi, mundi. Futja, futja publicitet se je shkëllqyre, thot.
Më ngopë. E, ti a shumë dhe njavë, se u knaqe ti. E, këta bukur këta, e bëri bukur mundi këta. E këse ngorru mundi këta. Mirë mundi, prejmë të në tjetër. Hajë. Këtë pjesën ti, qëfar kohë është tani? Qëfar kohë, për qëfar? Koha për qëfar? Ti do të më përgjigjesh. Koha për? Koha për qëfar? Koha për ndryshim. Koha për ndryshim, ha? Po. Êshtë koha për tre pikëshin, në buda. Në gomar. Si tre pikëshin? Ta është koha për të bërë tre pikëshin, ore? U, janë këto play-offet në Amerikë, në NBA. U, qartë tua, mo. Dhe në Amerikë, këtu shikoj partinë e Lirisë, o burit dhe. Shikoj të gigantin e skarparit, urdhra. Tre pikëshin. Edhe a bërë këshua? E, dy janë. Apo... Në s'ka shkelur vizën. Qa the mundi? Tu latë të mesit. Kita... U, jo. Qarë të latë, mu? E, mundi! I fleto? Po... Elbasani kishë ka të adisur si Gjirokastra. Pse? Fukallëk i matë shumë. Një filxhan, dy kafe. Jemi në të dy. E. Në pim kafe, prosisim një kafe të dy. Po jo se janë kurnaco, në kursejën. Po s'ka ujë, me qartë i lajnë filxhanët. S'ka ujë, jo. S'ka një stekatorore. Ja, digjore këtu, flamurin. Flamuri? E, flamurin noka. A e ditë ti sot të një basan, qëtëtarët e tu pinë dy kafe me i filxhan, dy vete kafe me i filxhan, më zonë gjesë. Kandidati për kryetar, këtë jetë këtë e një kafe kanë të dy. Ja, një kafe kanë. Jo, ma ju e ka pirë më për para, dhe thanë... Po, si ka pirë? O, Gjefri tani pëse... Rria tani... Se ti një e dy dhe në toa mua mafje në Tiran, mafja në Tiran. Mafja ka plasur... trafikantën në Bulqiz. Kumo? Levizin trafikantë në Bulqiz. Qërë thua? Po, si u mori një zonjë në telefon trafikantë në Bulqiz. E ti... E shë në fute e eset, në fute... O ti, me dokumenta përse mërë me lafe, o... Dë gjojë, dë gjojë. Alo, jam nga Bulqiza. Po. Unë se isha për dinë nga spitali, një kravatorën, atë erë një benzizi, trafikantës. Trafikantës? Po si e përdetur një që është trafikantës? Po, e njërë ka se ishë një vaj dhe një qunë të imrenda. Po edhe kështu, edhe më thonë, po ti e mund me... Në makinë me një vajzë, me një kushurirë, me bashkëshorten, jam trafikantë, kështu i një. Jo, jo, ata ishi me kukje në vesh, orë të gjallë. Po? E, nune, limra policinë tonë, policia tonë nuk morës një mazë. Tani, e ke seriosisht apo bën shaka? Una? E ke seriosisht apo bën shaka? Mondi, urgent të arrestojnë ata dy trafikantë në makinë. Kanë qënë nëse dilin e pas me të dy. Dhe bësh mbullin ti të vetë, unë të bëjt denoncimi një rratë. Qa denoncimi dhe është? Unë të vesh dika për shopur. Unë dika? Po ishin trafikantë nëse dilin e pas me në makinë. Të ma bësh e i kri. Si e i kri ka stadru dhe unë. Qa do të të mërë? Ishte një qa për të mërë me dashëmik. Mësaroni, nesër është e mërkurë. Hajde, kushe të jeton. E. Ja, u gdhi i duroni. Natë në mirë. Natë në mirë.